Teknika Olonfor është një teknikë dhe kjo shumë e shpejtë, quhet imediate, pra pacienti brenda 24 orëve del me dhëmb. Kostot e kësaj teknike janë të ulta në krahasim me teknikat e tjera të vendosjes implanteve, sepse në shpesh raste, në shumë raste, ne si dhëmb përdorim protezën e vetë pacientit, pra pacienti paraqitet në klinikë me protezat e tij të lëvizshme dhe ne vendosim implante dhe kjo protezë e lëvizshme transformohet në një urë të filetuar mbi implante, që do thotë që pacientit i bie kostova vetëm me 4 implanteve që po vendos. Kështu që praktikisht kjo teknik bëhet të përballueshme për gjeneratën e tretë që janë me protezat lëvizshme. Kjo është një teknik shumë mini invazive, ta quajmë, dhe pacienti direkt mbas kirurgjisë del me një punim protetik fiks dhe mund të ushqehet direkt me këtë protezë që ai ka në gojë, me këtë protezë fikse.